Shikoni për të përgatitur shurupin e shiqirit është e thjesht fare. Tani jemi gati për të përgatit edhe një koktel shumë të thjesht me shurupin e shiqirit që ne kina përgatit tani. Por shëndetit Shqipe, ja ku jemi këtu ke kuzhina lokalit për t'ju përgatit shurupin e shiqirit. Më kini dërguar shumë mesazhe edhe shumë komente. O Jugen, po si përgatitët shurupin e shiqirit? Do t'ju kërkoj falje edhe për kualitetin e videos, po këta jenë mundësi edhe unë për jo përgatis shumë të thjesht. Tani, ju kam thonë edhe shurup për shqyqyrin, për ta përgatit, mund ta përgatit një kisht pjetë së shumë i thjesht për ta përgatitor. Tani unë do t'ju thamë 2 mënyra për ta përgatit shurupin e shqyqyrin. Si që kini pa edhe kistoriot e mija në Instagram, edhe në TikTok, unë kam tha edhe frutët me shurupin e shqyqyrin. Nëse ju doni të thani frutat me shurupin e shqeqerit, do boni 100 gram shqeqer edhe 100 gram uj. Nëse ju doni të boni shurupin e shqeqerit që ne do përgatisim tani, ne duhon 200 gram me shqeqer edhe 100 gram uj. Shikoni se shqeqeri është 2 herë më shumë se ujti. Tani, për ta përgatitur shurupin e shqeqerit, ne duhet një ftere. Ju më përdorni atë që ju keni më mirë ke shtëpia, atë që keni më kallaj. Unë tani po përdor një ftere që kam këtu në ke kuzhina lokale. Para se të hidhim të gjithë ingredientët, pritse kam harruar lugën. Edhe na duhet edhe një lugë druni. Para se të hidhim të gjithë ingredientët, hidhim shiqirin. Edhe mbrapa hidhim ujtin edhe fillojmë të e përzi ka dale ka datë. Edhe unë tani, sopën e kam bo, nuk e kam rejt fartë shumë fare, pse shurupi shqiqirë do shkrinjët ka dalë ka dalë me nëzënci edhe me lugën, okej? Okay? Ne tani fillim të shkrit. Edhe Shqipe, sa të mbarojmë shurupin e shqiqirit, dro përgatisim edhe një koktejl shumë të thjesht, se edhe ju mund të përgatit një gëshpia. Edhe si që shikoni Shqipa është shumë e thjesht për të përgatitur shurupin e shqiqirit. Ju të më thoni muna, o Jugen, po si e kuptoj una se shurupi shqiqirit është gati. Bot të manë si ujë, se tani do t'ju atë regoj. Edhe sa të përgatisim, ne do të hidhim ki një shishje vogël, se unë tani e ka bo gati, ka marrë një tap vene, edhe për të mbyllur, do të hidhim tu. Po, do t'ju thamë diçka tjetë shumë të rëndësishëm. Këtë shurupin e shqiqirit që ne po përgatisim tani, do të majmë dere 4 ditë. Nëse kalojnë 4 ditë nuk është më i mirë, vetëm 4 ditë është i mirë. Unë ki lokali im e përgatis, tani unë një spigrofiri edhe për në po pak zhurë, unë ki lokali im e përgatis, ki lokali tjetër e përgatis vetë. Këtu, ki kjo lokali ku jem tani, kjo që unë që puno këtu në e blit, e të gatshëm. Tani filloj me shkrim akoma, edhe ka dalë e ka dalë është të bo ujë. Do ju shpjegoj edhe si të thani frutët, me një video tjetër, po këtu ke kanali im YouTube-i, do t'ju shpjegoj edhe si të thani frutët, po mos harroni, regjistroni, se do dalin shumë shpejt. Edhe 2 sekonde Shqipe, shurupin e shqiqirit e kemi gati. Tani do t'ja të regoj ma mirë. Shikoni se edhe pak shurupi shqiqirit po fillot të bot uj fare. Na duhen edhe 2-3 sekonda edhe shurupi shqiqirit është gati. Tani Shqipe, shurupi shqiqirit është gati, unë do t'ja tregoj juve tani si është ta manci uj fare edhe shikoni, kur ta përgatit një edhe ju ke shtëpia do t'a kuptoni kur është gati, tani ju ja tregoj.
Trupin e shiqirit është uj fare. Jemi gati, e mbaruam, po pare se ta hidhni një shishje vogël që ne tani kemi e bo gati për të hidhur shirupin e shiqirit, do të shkojmë ta ftofim. Edhe o ju mund ta lini jashtë, mund të ftofët kështu normal fare, unë tani e kam shpeci, jemi të bo vide, ka marrë një pjatë plot me akull edhe do ta vëmë sipër kjo pjata. Shikoni, unë kam marrë pjatën tani ku kam hidhë pak akull, do ta vendos këtu në soba, edhe do ta vëj sipër. Kjo, ftofot, akoma më shpejt. Jemi të ftofur. Au. Shirupin e shiqirit ne e ftofëm. Tani do shkojmë ta filtrim kjo shishje që kemi gati. Edhe shikoni. Shikoni sa i trash ka dalë, është perfekt fare. Shikoni për ta përgatitur shurup në shiqir është e thjesht fare. Tani jemi gati për të përgatit edhe një koktel shumë të thjesht me shurupin e shiqirit që ne kina përgatit tani. Ja ku jemi këtu tani shqipër si të përgatit tamang koktelin kë shpia. Unë tani kemi ingrediente në parë që është gjin, suku limoni të freskët, kemi shirupin e shiqirit sa i përgatitëm edhe ujtin të gazuar, uj frizante. Pare se të hejmë mbushim gotën plot me akull, hedhim ingredientet, unë pa hedhë kështu të aman, na duhet 25 ml vetëm e gjin. Mbrapa na duhet 15 ml vetëm e shirup shiqirit. Shirupin e shiqirit që ne përgatitëm bashkë, shikoni dhe përgatisim një koktejl. Shumë të thjesht. Opala. Edhe mbrapa na duhet 20 ml, no, që është të thonë gabim, na duhet 20 ml vetëm me suko di lajnë. Opa, tani unis frigoriferi edhe nuk më gjota si gjo. Tani e mbushim me ujtin frizante, dere një gjysë. Tani shkojmë ftofim të gjithë ingredientët edhe mbushim gotën të hapo. Edhe për ta dekoruar koktelin marrim vetëm një likur të vogël limoni, ja shtypim sipër. Edhe kokteili me shirupin e shiqirit është gati. Unë tani po e shijoj. Është special fare, shirupi i shiqirit. Edhe sot e kina bo perfekt fare. Tani shqipa, unë po ju përshëndes. Shqipna po me një video tjetër po këtu ke kanali im YouTube-it. Mos harroni më regjistru. Edhe shirupin e shiqirit gati. Kokteili gati. Tani po ju tham qing qing. Qau shqipe.